5 persona janë shoquar nga Elbasani dhe Shkodra dhe ndodhen në drejtorinë e policisë së qarkut Shkodra dhe po merren në pyetje për atentatin me eksploziv në rrugë të Shkodrës me datën 13 janar të 2018, nga i cili mbeten 8 persona të plagosur, 2 nga ata në gjendje të rëndë. Motori me eksploziv që shpërtheu në rrugë të Shkodrës dhe plagosi 8 persona u porositi në Elbasan. Nga atje u transportua me makinë me tip furgon, i cili u bllokua gjatë operacionit natën e shkuar në qytetin e Elbasanit. Nga verifikimet makina rezulton me dokumenta të rregullta dhe i përket një personi i cili ndodhet në Itali. Ditën e atentatit nga mjeti një person zbriti nga motori ku në lagjen rus, aty edhe ku ndodhi shpërthimi i fuqishëm, si dhe shenjestra mendohet se ishte biznesmeni Lulzim Kulla. Automjeti është parë edhe është pikasur nga kamerat e sigurisë, i cili ka ardhur nga kjo anë. Dhe dikun këtu afër është ndaluar për të zhvendosur nga automjeti motocikletën dhe për ta vendosur pak metra më tutje ku edhe ka ndodhur shpërthimi. Dërgaq, kanë qenë disa kamera të sigurisë të objekteve të ndryshme të kësaj rrugë, pra të rrugës së lagjes rus, të cilat kanë pikasur automjetin. Dhe me hapjen e serverit të kamerat të sigurisë të këtij objekti këtu pronë e biznesmenit Lulzim Kullaj, kanë identifikuar automjetin nga i cili është hequr edhe është vendosur motocikleta me lëndën plasëse e cila ka shpërthyer dhe për pasoj janë plagosur 8 persona. Pastaj automjeti ka vazhduar në rrugën drejt në drejtim të zonës së Prekcalit për të vijuar rrugën e tij. Janë këshyrur gjitha kamerat e sigurisë të kësaj zone nga ana e policisë së Shkodrës në bashkëpunim edhe me oficerët e krimeve të rënda dhe prokurorët e krimeve të rënda, çka ata kanë faktuar automjetin i cili ka sjell nga Elbasani në Shkodër motocikletën me lëndën plak. Ky zbulim çoi në shoqërimin dhe ndalimin e 5 personave nga Elbasani dhe nga Shkodra. Ata do merren në pyetje lidhur me atentatin. Nuk dihet saktësisht roli i tyre dhe shpërthimi i 900 gramëve tritol disa javë më parë në Shkodër, por prokurorët e krimeve të rënda vazhdojnë hetimet.